Dorian, çakmak tırayım. Yo, dvije te prodam, kupim se kupim, pa smak mahali zvijem. Vira, pa gdje šao čarkulim? Po t'me bërë një qaj. Po sa keni këshu që keni nga 2-3-4 në sinjës? Unë i këm posë 4-5, këti këm posë në përveshët të mija. Bërë, gjesin se kam pa fara, se t'ku është? Një okën e në gju pa që më kanë metë pe joshit, më kanë metë aty. Shtasht e këm vesh një. Gjumë? Jo, shtasht e ka një lumë. A më një. Eshtë pak para, Terezi. E ka lohë sfida, si duket? Edhe... Ka dhe në eshtë të se. A ju deshte edhe një herë me bërë një... Po pra. Mirë që nuk e kam lanë. Qa kapë se ja, bebiz? Një kapë, shumë e fort është. A jeni pëtër kocë e kocë si kavarë? Në, në. Që po thume? Unë e kam hupësi. Dhjësi, jështë. Që të parë, një që shumë mirë. Mund të hupë i skuadra, po individi... Një shumë e fort. Ashtë dhe Gloria t'il. Të dyja me Gloria një në super forta. Unë janë luftarake. Luftarake janë, po s'kena pas mund të zime i pa. Kontrol mikrofon. Bidji, ku ke qurë? Këtu. Këtë më jashtë. Te gupi ju nuk e kemi organizu shumë mirë. Sekunda fundit, une dhe Valeri. Valera, kemi shku ti, a kam shku une para, kupton se te gupi ju në kur kemi qenë gjithmonë e kemi bërë. Kusta këtu, po. Na nuk kemi ditas kush me jadan në dhja jo e para. Një një thoshtë e du me shku i pari, tjetëri thoshtë e shko ti. Tjetëri dyti, tjetëri treti, vëtë e njëtës më këshu. Edhe, a dite a jo që ishëm të kalua jo e para, a duesh, a kemi pas për me hecë ati, a kemi mujtë vetëm... Vetëm fuqia. Vetëm fuqia, ati kemi një trullet, edhe unë mora e fuqin dorën ashtë të dy herë. Tretën herë, më thot besi këto, a pasaj për tretën herë, po jo, mos të këthej, thot pëjtës. Po a i cëtë këthej, më dëshin shumë, ka të kam gjelë fatë. Këtë dhe mund ku afti tri arë. Në zja, po shep na këtë, nuk e kemi... Edhe unë nuk e këm di që po më thot a i këthej o vesh derit e... Derit e ajo ku bjam të du. Në regullat duhet me i di gjumë. Unë nuk këthej o... Po pra, po këtu gjithë kush të pritë. Që nga vrake dora, që nga vrake. Ok, që këmahën e këzën? Që këmahën vërke? Të svida gjithmonë keme vrake pak. Kemi me pas shenjat për gjithë. Shumë shenja keni. Në mora dorezat, në mora numërin në fina dorezat. E vaja të sfida e pësi sfida e parë. Njërë ujtë. A me nënë balirë ti si kishë shku e fundit edhe jo unë kishë mujtë me e ka një parë. A kishë mujtë në këtë që? Si nuk kishë qenë une e fundit, si ti kishë shku e fundit prapë. Pësë ishte... Njësë ishëm, si ti si unë? A me nënë? Ishe shumë një. Si njëso ishtë, t'i dole skandal një gërësime. Po pra, ato pasem, jo, se po mendojnë, ato dhe bëja unë me mirë, po e thëmë që ishtë njëso ishtë. Po se erë në dytë ishtë pak më ndryshë, e kemi ditë e kuptonë si me e bë. Se edhe me ty unë nuk ishtë largë, kur ishtë më të fidu. Jo, në veç gabi, unë e qatë gabi me këmë po veç, se këmë silë të ukë një. Se na shumë problem kemi pas, me Albano edhe që ljeta... Gjesi shumë. Gjesi në latarisë të një, aja mgutët shumë, mërzdi se qa banit, vërtet, vërtet, për mësë vërtet i e për duro. Panikovët, panik, panik. Kote, kapovët. Edhe adrenalin, në atë moment krejt përvonë maksimumi edhe nuk dojsh me vërtit kur kujt. Se është adrenalin, në vërtet zemrima ishë të shku. Edhe dytën herë kur kam shku në asë nuk disi e kam bëhë, dytën herë unë e kam qenë. Unë i thoshe bebi gjithë se si në të rezisë, se thoshte vetë, a i të uqajtë dhe gjatë kohës primit. Po, jam kështu e disi jam kështu, aty do të me shku, po që jam duke... Jo, unë e pashë gjithë si nuk mujtë, hiq, nuk mujtë.
ajo me zore ka pa, ajo bravo, se ajo je ka jep, ajo kupton krejt fuqi, po... Do bëjë, unë do bëjë. Sa e mirë është. Po të se zore me bëjë, kam të lërë, bebi gjenë. Ik qiko, ik qiko se se shpirtu ju. Nështë e ngratë prapë. Edhe Marjana me këtë svitet ka me e pa shumë vështirësi ka me e bë. Gjithëmor ka me pa shumë vështirësi. E di ka njëherë ka me qenë svitet inteligentit, ote ka me na pyte, e këptohen pyte për firma, I don't know. Bo, bo 80% besoj ka me qenë... Cilë fizika është e gjithë, profesori është ajo. Duhet jetë ajo se regullë, lojrat atë të tjenë. 10% fati, si e kam pas Niko me... Po, që është e fati, bukur është, nështë. Rikishtën. Po, qkoj si qkoj ma, se du të bëhet disi që të ndryrët, tani gjithë parët zdalin. Shumë bukur është e gjithë. Ama që lieta, bravo. Një dhe Ardano, bravo. Tu të regu vetën shumë mirë në gara. A isha mirë, sa? Pse mirë isha? Ajo që lieta e bë një fiks, ajo hecme. Nuk e kuptoj si e ka bë. Ka kalu duke rëtullu, ka e cka dalë, duke e cim njërën e vetë pa pashë. Po si mundesh me rëtullu edhe me hec, nuk e kuptoj. Se ti duesh me hec lartë edhe knej... E rëtulloj, e... Ty është në mes... Unë nuk e kam kuptua, jo, si me kisha kuptu... Udo t'ka e me lëshu, fushin, edhe me këty. Tani me vazhdu. Se kuptove që du t'e hipi ati edhe t'a rëtulloj. Po... Tashi, ashtu ne kuptuam që duhet t'a rëtulloj e fushin drejt drasës dhe t'bije bashkë me fushin pashtë. Aja ndërkohë ishte që t'a rëtulloj e fushin aty dhe t'a rëzoj e nuk ishe rëndësi nëse rëtulloj e dheri në fund. Unë dhe t'a rëzoj e në rrugës. Me aftë kaloje... Po se për të Albanës ishte dakord të pjesë e fundit, ta i dha Flori, ta i dha shumë me forës asaj kër e kaloje të pjesë e asaj. Të shpirë dhe dhamë greshtë edhe kër kalonë të rrasë, ta që ti ke fuqime e udhë këtu, unë kam fuqime e udhë atje ke shpije. Problemi kujtë është? Si edhe kjo pjesë nuk kam ditë, për eksempo. Me rëtullim shkonë. Su në shumë e mora... Vështë svidat, une nuk e hedhë shumë, se si kisha dit me hedhu në gjdo sen që kisha po hedhe sa më largë, vrapo, mere, hedhe sa më largë, unë e majsha këtu edhe ajo të lotë që shumë. Ama ishe svit bukur. Ama kisha qenë ma mirë, se mundë të gaj, me na bëdo svidat këtu parë ditës, vetëm me praktiku do sfitat, se vërtet janë... Janë lezeqme dhe kalon kohën... Lezeqme, ma edhe pak me praktiku, se shife që jemi të vra shumë. Ama kur praktikon... A do kemi gongë pas fitat?